Do të ndajmë tani hapësirën e jetë shqiptare me një gazetari cili ka bërë një zbulim të rëndësishëm mbi vdekjen e Liridona Ademajt. Ne e kemi risjell shumë herë në vëmendje këtë çështje, jo vetëm për ndjeshmërinë, por edhe për misteret që e mbulojnë atë. Materiali në vim na zbulon më shumë dhe më pas rikthehemi në studio për të diskutuar. Vrasja e Liridona Ademaj ka bërë bujë të madhe në Kosovë dhe jashtë saj. Sipas të tjera detajeve që dalin në dritë, Murseli në një bisedë që ka kryer me një antar të forcave speciale amerikane, i ka kërkuar këtij të fundit një shumë parash borxh, shumë e cila përkon me sasinë e parave që i duheshin Murselit për të vrarë bashkëshorten e tij. Njihet si një ndër vrasjet më të rënda të dekadës së fundit, shkak edhe i rrethanave në të cilat është kryer. Sot në jetë shqiptare do të diskutojmë për këtë histori që vazhdon të jetë rrethuar nga misteri dhe enigmat. Dhe jemi në studio me gazetarin Enrik Mehmeti. Përshëndetje, mirë se erdhët në jetë shqiptare. Përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne. Ju keni realizuar vetëm pak kohë më parë një intervistë, por për ta saksuar emrin është Johnny Lori, efektiv i forcave speciale amerikane dhe që ka dhënë shumë detaje në intervistën që keni realizuar, edhe që besoj do të ndihmojnë shumë edhe hetimet për të ngritur ndoshta një tjetër pistë ose për të shkuar tek një përgjigje e vonuar pas 4 muajve që ka ndodhur, pas pothuajse 4 muajve që ka ndodhur vrasja. Si shkuat tek ky personazh, Enrik, edhe si ratë gjurmet e ti për të intervistuar më pas? Në fakt, unë kam lidhje shumë të afërta me Amerikën dhe me shumë njerëz në Amerikë dhe pikërisht ne i flasim Donald. Në fakt, është një efektiv i forcave speciale amerikane. Ai është njohur me Naim Murselin, i cili shoqëronte zotin Pacollin në dasmën e vajzës të vajzës së zotit Trump. Dhe pikërisht në këtë dasëm aty janë njohur vetë për faktin që Donaldi ka bashkëshorten e ka nga Kosova. Dhe këtu ka lindur një komunikim, ka komunikuar disa herë me Naimin dhe pak kohë më parë e njoftoi edhe për marrjen e një apartamenti në afërsi të asaj ku kishte marrë edhe Naim Murseli. Më mbrapa, edhe pse nuk ishin konfidenca, Naimi i ka kërkuar një shumë monetare dhe kjo shumë pak kohë përpara vrasjes dhe kjo shumë lidhet disi me shumën që është parapaguar vrasja për blerin. Është më pak se 10.000 dollarë. Do të thonë që është kërkuar dhe është mbulur, është kërkuar vazhdimisht, disponojmë mesazhe, telefonatat që ai këmbgulte dhe i kërkonte këtij efektivi. Ndërkohë që ai ka refuzuar në të gjitha rastet. Ky dhe këto mesazhe, kjo kërkesë, madje te këto mesazhe ka dhe një emër që pas ajo do t'i depozitohet edhe organeve kompetente, në të cilin që Murseli i kërkonte që t'ia dorëzonte, t'ia kalonte atij lekët nëpërmjet të kalonte në emrin e Naimit, pra. Jo, në emrin e tij dhe ky është një pikë tjetër që i jetimeve, është një emër i ri. Jo, ka bërë të ditur këtë emër Donald gjatë intervistës? Po, do të thënë janë në mesazhe, të cilat janë edhe mund nuk janë depozituar ende, por janë bërë publike, patjetër, janë bërë publike, i kanë bërë publike unë disa ditë më parë, dhe këto mesazhe të cilat mund të kenë edhe një kthesë të përsa i përket hetimeve, vetë për faktin që tregon që Naimi nuk ishte shuma monetare edhe të vogla, jo më të më datë vogla, si më pak se 10.000 dolarë, dhe ato mund të gjenden edhe të një afrëve, të një mikë. Po, në shite në rjetën sociale që bëndë një jetë luksozë, si ka mundësi që po në rezulton edhe nga disa, po themi, rëfimet të tjera, që duke se kishte vërtet probleme me financat, sa që të kërkonte dhe 10.000 dolarë. Pikërisht, kjo është edhe ajo që po shikohet si, mund të them që mund të shikohet si një pistë për motivin, pra motivi. Pikërisht motivi financiar, vetë për faktin që mos të kesh edhe një shumë të vogël dhe deri te ajo që të arrish të kërkosh të dikush që nuk e njeh, nuk e ka konfidencë dhe akoma më keq te dikush që punon për shtetin amerikan dhe ti rrezikon shumë, sepse për shembull, në edhe nëse nuk do të ishte zbuluar dhe zbardhur ngjarja brenda një kohe shumë të shkurtër, megjithatë fakti, megjithatë gjurmë që ky njeri ka lënë, do të zbardhej patjetër dhe këto mesazhe nuk janë administruar ende si prova materiale, vetë efektivi amerikan është i disponueshëm në çdo lloj momenti
Pra është i gatshëm që në hetuesit kërkojnë deklaratat e ti. Është i disponushëm që në çdo lloj momenti të paraqitet pranë organeve në Kosovë dhe të japi dëshminë e ti në lidhje me këto mesazhe. Madje e mira është që dhe të merren në pyetje dhe të shikohen këta persona ose ky që po që është përfolur dhe të mesazhet që mund të kalonte shumë monetare të i kërkonte Naim Murseli, se qofse do të ishte diçka e rregullt ose për një nevojë etike, për shembull, ai mund t'ia kërkonte dhe të thoshte për shembull, "Mi kalo mua." Po, jo pra, në një jo përmes një personi të tretë. Jo përmes një personi të tretë. Çka do të thotë që edhe këmbgulte telefonata ka të ato mesazhe ka thirrje pafund që më pas vetë ky efektivi nuk i është përgjigjur, sepse ka qenë një këmbgulje shumë e madhe në orare të ndryshme brenda një një ditë ose dy ditësh. A e ka treguar motivin Naim Murseli se pse i kërkonte me kaq ngulë këto para efektivit amerikan? Kur, edhe unë e kam pyetur, domethënë në intervistën që ekskluzive që unë i kam bërë pak kohë më parë, e kam pyetur se për çfarë i donte këto para, për çfarë? Jo, tha, e vetëm ia gjë që më thoshte, tha, të donte të tregonte, tha që do jem korrekt, madje do jepte edhe më shumë se çfarë do të merrte, tha, dhe realisht nuk po e kuptoja, tha, dhe një dyshim e kisha që mund të ishim për diçka të jo të lishme, por jo të arrijej deri në këtë masë. Dhe ai shprehet që është shumë i lumtur që nuk e ka dhënë kjo shumë monetare, sepse do ndihesha bashkëfajtor në atë ngjarje. Dhe pikërisht kjo është edhe pjesa që atë e lehtëson disi, por që gjithsesi ai është i gatshëm në çdo momenti. Po a përkon Enrik diçka kjo shumë pra 10.000 dollarët që ka kërkuar? Po pas kuptohet se për çfarë mund të ketë dashur nga gjithsa dim deri tani? Nga ato që ne dim edhe shumat që janë përdorur për blerjen e armës, që janë dhënë para pagese, për gjitha paka shumë ajo lloj shumë dalin në këtë shumë. Përkon me atë paraprake, sepse pjesa tjetër edhe shuma që ishte premtuar për të paguar, normalisht nuk ishte dhënë, sepse me Demek do t'i jepe mbas i të realizoj edhe ngjarja, pse ajo u zbarë brenda një kohë të shkurtër. Por që gjithsesi, vetë kjo shumë dhe koha që është kërkuar, aty janë me data, me të gjitha datat e sakta që janë... Ka një lloj përkueshmëria. Po, janë lidhen me njëra tjetën. Dhe kjo është një faktor tregus që tregon që situata financiare e ti duket që nuk ishte mirë. Dhe ai nuk ishte ai që pasqyronte në rrjetet sociale, madje të paktën sipas informacioneve të mia, shumë prej disa prej fotove ai publikonte dhe mbas një kohë gjatë pasi sipas burimeve nuk ka pasur për një kohë gjatë marrëdhënie me komunikime me Pacollin dhe po pavarësisht kësaj ai pra marrëdhënie pune duhet ta quaj, po pavarësisht kësaj ai vazhdonte publikonte fotografi me të për të treguar që ka një jetesë të lartë, një lloj mburoje e tij për të forcuar pozitat nivel të lartë ekonomik, ndoshta për të treguar dhe për të qenë ndoshta dhe më i besueshëm atij ai ku ai kërkonte shumë monetare, sepse të paktën sipas informacioneve të mia nuk është vetëm ky rast që ka kërkuar shumë monetare në te personin Amerikë, por edhe në Kosovë apo dhe atje ku ai jetonte. Pra, kishte dhe hetimet, paktën sipas burimeve të hetimeve, po hetohen edhe situata të tjera, marrjesh shumë monetare, borxhe të tjera që po shikojnë këtë aspekt ekonomik financiar. Dhe ndoshta ai ka qenë, do jetë grupi jetimi që do e përcaktojnë në fund disi në delir, që ose mund të quaj, dhe ai moment që ka qenë dhe ka shkuar në përmjet Pacollit, në për takime apo prezentime në ndryshme, e bënde që vazhdonde të kishte një imazh për të pasionon dhe një imazh si e sigur ai ishte pjesë e aristokracisë, e një niveli të lartë, por që duket që... Enrik, jam kurios të di, të gjitha këto, çfar tregojnë për motivin e vrasjes së Liridona Ademajt? Do djetë grupi jetimit që do japi verdiktin. Po, nga ajsa ke hudituar dhe ti si gazetar. Pas, paktën arsyeja pse po vijon procesi dhe hetimet në nuk ka një përgjigje vazhdimësi. Mendoj që grupi jetimit po mundohet që ta qep në thonjza mirë dosjen që mos të ketë një situatë në qofse e mbani mend ju edhe ku vra një vajzë nga i fejuari i saj së bashku me shokun dhe ai mori një dënim por pastaj u rikthye përsëri procesi, mos të ketë një rikthim të kësaj situate që dënimi që ai të marri, mendoj që mos të ketë hapësira ligjore më pas për t'ju rikthyer një rigjykimi. Po kam përshtypjen që kjo gjetje do ta ndryshojë pak rrjedhën e hetimeve, ndoshta nëse është parë në një tjetër shin, tani mund të shihet në një tjetër
pikqasje? Unë mendoj që, me thënë, duhet që të ketë dhe të shikohet me imtësi dhe kjo pistë, duhet shikohet vetë edhe për faktin, edhe për, si që të thashe dhe pak më parë, që nuk ka kërkuar në asnjë moment që shuma monetare të shkoj ati, po ka kërkuar që të shkoj të njerës të tjerë. E qërë, tek një palet. Po, dhe cila është lidhja me këtë person, apo që a i përmënd në mesaj, por edhe përsa i përket situatës ti financiare, edhe përsa i përket siguracionit që kishte aje viktima pra, në vëndin ku jetonte. Ndërsa përsa i përket familjarve të ti, nga informacionet e fundit kam që kanë kërkuar pra babai, familja e tij që të takohet me fëmijët, por deri tani familjarët e viktimës nuk kanë dashur që të takojnë, pasi vetë babai ka tentuar e pasere që të mundohet të ndihmojë në fillim të ngjarjes djalin dhe kam thënë edhe më parë që më shumë në televizion ka dalë ai se sa kemi dalë ne. Por që në kohët e fundit që hetimet duket që kanë marrë një rrjedhë, ndoshta të paktën sipas burimit mund të ketë edhe pendimin e autorit të kësaj ngjarje që me qëllim që të përfitojë ulin e dënimit, por vetë Naimi është e vështirë që të ketë një ulje dënimit dhe të përfitoj nga dhe, kjo. Dhe, për ta mbyllur, nuk e di se çfarë këndvështrimi ke ti përsa i takon motivit që e ka quajtur Naim Urselin për të marrë jetën bashkëshortes së tij. Unë mendoj që, si thash, do jetë grupi jetimit që do shprehet, por që gjithsesi mendimi im është dhe duke marrë edhe dëshmin, gjithmonë përmjet fakteve, mesazheve, telefonatave që ka pasur, unë mendoj që motivi financiar mund të jetë në moment që mund të edhe të përcaktohet përfundimisht, se nuk, ende nuk e kemi zyrtarisht, por mendoj që pikërisht motivi financiar që mund të kishte lindë, pavarësisht se flitet jo marrëdhënia në çift, jo konfliktet, jo tradhia, jo gjithë ato. Një sekret shtetëror, të gjitha janë përforur. Të gjitha, por që unë mendoj që motivi financiar vetë edhe për faktin, dhe kjo mendoj që është një provë shumë e fortë, që mos të arrish që këtë lloj shume dhe një afër mund të japi kudo, me thënë për këto vlera shumë të ulta, kuantu ulta, vetë edhe për faktin se nuk janë ato nivele që duhet marrë në banka po, por që gjithsesi, për mendimin tim, motivi financiar është ai motiv që mund të ketë shtyrë për të kryer të krim dhe ndoshta, pasaj janë gjërat të tjera, do në qofë se ka qenë e përzirë me akmarje, me konflikte, edhe sfondet të tjera. Por që, si i thonë, një rrugë të pun, do shta... E vërtet. Me gjitha të intervistat me kolegës janë gjithmonë shumë bukura, sepse kanë edhe informacion, edhe ritmin, si që ne kërkojmë gjithmonë, edhe ti shkojmë gjërave në thelë. Benrik, të falenderojmë shumë për intervistat. Dhe shpesher janë gazetarët që kanë ndihmuar edhe në zbardhje të ngjarjeve. Faleminderit që ishe me ne. Faleminderit. Kalojmë shumë shkurt në publicitet, rikthehemi pas pak.